Si mbledhja e parë pas konstituimit të kryetare së bashkisë së Shkodrës duhet të ishte model dhe rregullt, por gjithçka ka nisur me një situatë të pazakontë, të paktën që nuk e kemi asur prej kohësh në mbledhjet e këshillit të bashkisë së Shkodrës. Këshilltarët e Lëvizjes Socialiste për Integrim kanë kërkuar vendet e tyre në këshill, duke preferuar rreshtat e parë dhe jo karrigat e tjera që ishin në sallë, një situatë e cila krijoi konfuzion dhe vonesa në mbledhjen e këshillit bashkiak të Shkodrës. Në lidhje me këtë situatë, kanë reaguar edhe këshilltarët e tjerë. Kjo është mbledhja e parë që ban kryetaria bashkisë me këtë këshill bashkiak. Dhe mendoj se tu nuk janë marrë vendet me tapit as kujt në botë. Koalicioni djathta është rështu djathtas, si edhe të djathti tjerë vinë me rallë, sepse je parti i fituse, je parti në pushtet, dhe kujt i pëlqejnë me nëjtë vendet, rrinë ku i kanë vendet. E tu kene nëjtë dhe rallën tjetër dhe do të rrinë përsëri këtë rallë. Ta fillojmë këtë punë, kërëm të lanasin e me tjetër, në qo se diku i pëlqejnë vendi, jam gatshë për më shku me nëjtë atje në fund fare, por shikoni mirë këtë punë, sepse nën artificiale spostohet vëmendja nga thelbi, nga përmbajtja tek forma. Nuk ka rëndësi fare sigurisht. Një skandal pa frikë mund cilësohet një situatë e tillë, e cila ngjan më shumë me një estrad se sa mbledhje të këshillit bashkiak, e aq më tepër kur këta këshilltar janë të zgjedhur nga vetë banorët e bashkisë së re të Shkodrës.